Urime divës shqiptare, si rallëher Basha bën postimin e veçantë, je krenaria jonë, gjithë Shqipëria është me ty. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka bërë një reagim paksa të zakont. Basha ka publikuar një postim për një artiste shqiptare. Në rrjetin e tij social, Basha ka uruar këngëtaren e njohur Dua Lipa për 6 nominimet në Grammy. Ai shprehet se Dua është krenaria të gjithë shqiptarve. Urime divës shqiptare Dua Lipa për 6 nominimet në Grammy, përfshirë albumin e vitit dhe këngën e vitit. Je krenaria jonë, gjithë Shqipëria është me ty, shkruan Basha.